kryeministri të Shqipërisë ka filluar me qetësi seansa e ditës së sotme, por se çfarë pritet të ndodhë, cilat do të jenë pikat kryesore të rendit të ditës, do shkojmë në ambientet e jashtme të kuvendit. Kemi edhe gazetarin Ermal Qori, i cili do ta ndjekë hapasapi. Ermal, përshëndes. Duket e qetë fillimi i kësaj seanse parlamentare, ndërkohë cilat janë disa nga pikat kryesore që pritet të diskutohen? Përshëndes, Arbi, në fakt kjo është një seancë e cila i dedikohet kryesisht problematikave të qytetarëve në terren, konkretisht një seancë e cila mbahet më një herë pas javës gjelbër, një javë ku padyshim të gjithë deputetët kanë qenë dhe kanë patur kontakte të drejtpërdrejta me gjithë elektoratin e tyre në zonat përkatëse, përsa i përket pikave kryesore që evidentohen apo që ngrihen si më problematike, ku padyshim ata i shfrytëzojnë për të patur një diskutim më pas edhe në ambientet e parlamentit, ku më herët kemi thosur që edhe në gjatë mbledhjes së grupit socialisti janë diskutuar problematikat e deputetëve kryesisht lidhe me qytetarët e tyre. Dhe kjo ditë e sotme është referuar më së tepër me kësaj çështje, çka do thotë që në të ketë një kohë në dispozicion për afro një orë, le të them ose për 130 minuta nga ana e Partisë Socialiste, afro 60 minuta të janë kryesisht të dedikuara për deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe nga 12 minuta për dy grupet e tjera, pra që do të kenë mundësi të diskutojnë apo të flasin gjatë ditës së sotme në këtë seancë të posaçme në raport me problematikat që ata hasin në parlament, ose le themi që hasin në territoret ku ata janë zgjedhur si deputet, por padyshim ngri më pas në parlament. Vlen të theksohet fakti që gjatë ditës së sotme do të jenë dy pika të rëndësishme, të cilat janë kërkuar më herët nga ana e Partisë Demokratike, le themi një nga ana e zotit Bardhi, ku është kërkuar që të ketë një rezolut, pra të miratoni një rezolut për sa i përket të mbrojtjes së çka po ndodh në Kosovë, ose thënë ndryshe Kosovës, dhe nga krau tjetër ka një kërkesë për interpelancë nga ana e Lulzim Bashës për të patur me kryeministri Rama në raport me ngjarje që ndodhet në Kosovë dhe deklaratat e bëra më herët nga vetë kryeministri Edi Rama, të cilat padyshim më parë do të jenë gjatë rendit së ditës së sotme, pra në rast se do të miratohen apo jo. Ndërsa ndër të tjera pika të tjera diskutuese janë ato që unë theksova pak më sipër, që referohen konkretisht debateve dhe diskutimeve ose problematikeve që vetë deputetët hasin në terren në çdo pikë ku ata le të themi janë të zgjedhurit përkatës së të gjitha zonave, por padyshim nuk mund të themi që gjatë ditës së sotme nuk përjashtohet që të ketë edhe debate apo diskutime për pika të tjera, të cilat kanë qenë kurrë fjalë e ditëve të fundit, ku padyshim opozita ka patur edhe le të themi reagime të shumta në raport me politikën vendase, por jo vetëm. Duke Ermal, nga ana ekzekutivit, profesorësi kryesor sot zoti Rama nuk është, por janë ministrat e tjerë apo jo? Po, në fakt kryeministri Rama nuk do të jetë gjatë ditës së sotme në parlament, për shkak edhe të agjendës asaj çka ka ndodhur më herët, që ne kemi patur mundësi ta ndjekim gjatë ditës së sotme gjatë një konference në Zagreb dhe takimit që është bërë dhe zhvilluar pikërisht atje, por padyshim mund të theksohet fakti që në parlament Partia Socialiste ka patur përfaqësuesit e saj në raport me sa i përket çështjes së diskutimeve. Referohem këtu zonjës Spiropali, ministres së shtetit për marrëdhënie me parlamentin, e cila ka marrë gjithmonë debatet për sipër në raport me zotin Berisha apo me oponentë të tjerë të opozitës, por nga krau tjetër padyshim është edhe kreu grupi parlamentar zoti Çuçi, por edhe deputetët cilët reflektojnë. Pra mund të themi që përpost agjendës para prag ose pikave të rendit të ditës të përcaktuara gjatë ditës së sotme, nuk përjashtohet që edhe debatet e tjera të jenë pjesë e kësaj seance parlamentare, pasi në këtë moment që ne jemi duke folur seanca ka nisur, në fakt duhet parë se si do të vijohet edhe merrendin e ditës, në rast se do të ketë miratim apo jo të kërkesave që unë përmenda pak më sipër nga ana e deputetëve të opozitës, ose gjithashtu edhe grupit parlamentar demokratik.